Banorët e fshatit Shëndëllin në bashkinë Konispol janë ngritur në një tubim paqësor duke kërkuar zgjidhje përfundimtare për izolimin e zonës së tyre si pasojë e mos funksionimit të rregullt të lundrës së Butrintit. Prej vitesh, për shkak të gjendjes teknike të amortizuar të lundrës, aq sa shpesh quhet antike pranë Butrintit antik, banorët mbeten të izoluar për ditë të tëra. Në këto kushte, lundra antike ofron pamundësi qarkullimi për banorët si në drejtim të Sarandës e zonave përreth, ashtu edhe për nevoja emergjente shëndetësore apo jetike. Banorët tregojnë se ata përballen çdo ditë me avaри të përsëritura në funksionimin e lundrës, aq sa disa herë u duhet të paguajnë skafe private për të kaluar midis dy brigjeve të kanalit të Vivarit. Janë të gjithë dëshimtar që unë jam goditur pse kam ngritur zërin që ne duam një urë. Ne nuk thomi tiki lundra, lundrën ata le ta mbajnë, po ne duam një urë dhe ta gëzojnë lundrën. Unë kaq kisha për të thënë, ne kërkojmë ndihmë nga juve të na bëni një urë. Se turizmi hin nga të dyja krahat, hin dhe këndej nga Qafbota, hin edhe nga Saranda. Këtu lekët që marrin këta nuk presin as tatime, as taksa, as gjë, i hedhin në xhepin e vet. Ajo nuk na intereson shumë, shteti le të viti verifikoj të gjitha. Ne kemi ardhur në 90-ën që është kështu. Nuk e dim për matutje. Po kjo 30 metra është komplet. Origjinal është tur për ta diskutuar, domethënë edhe privat e bëjmë. Problemi është se janë, a kupton, është gjë trashanike. Sa më çatë mund të kanë thënë këta, po thjesht domethënë, kjo është trashanike domethënë për 30 metra që të kalosh domethënë edhe bëhet kaq e madhe 30 vjet. Kjo është gjë jashtë normës, s'kam çfarë të them, se është çesharake, nuk është ndonjë gjë kush e di. Se të jetë 500 metra, 200 metra, 300 metra hajt, po jo, kjo është. Ne kemi 30 vjet që kemi ardhur këtu, që banojmë këtu. Ne kemi fëmijë, i çojmë në kurse, në shkollë atje unë paguaj. Tu prishet lundra këtu, paguaj 1000 lekë vajza me skaf privat. Varka ajo, i që që në atje, do vjetë ta marrë në nëndë, herë marrë, herë se marrë herë, thot taj skafi s'kam benzin, s'kam këtu. Ne jemi, ne duam një urë, se s'bën. Që kemi urë, që të vinë, pse mos vinë ato turistat, edhe nga fshati jonë, edhe nga ata. Ne për një urë, vjen këtu turisti këtu, shikon këtu, 14 euro thot, 15 euro thot për të kaluar turisti këtu. Edhe kësen turisti nuk vjen këtu, se çdo paguajnë 14 euro thot. Për 14 euro i prish atje. Ura na zgjedh shumë punë, shumë probleme, shumë halle. Sepse të vjet presun 2 orë në radhë kur hik për 10 minuta atje se kam halle problem. 90% kemi lidhje me Ksamilën, ne kemi smur. Ne kemi me Ksamilën komplet, domethënë. Vin tu, punëtor vetëm kryesor nuk kalon dot. 30 punëtori ka vetëm, jo, 100-200 punëtor vinë 3 dimrin këtu që vinë punojnë këtej, nga Ksamili këtej. Po ta na sjelltat edhe bashkia këtej që vemi punojmë ne për turizëm që qojmë atje, do vime të presim të orë, jo prishet lundra, jo s'prishet, jo një ditë punon, një ditë s'punon, 20 ditë, prishet ato kazanet, derisa ti rregullojnë ato, hik një rrotull thotë. Ço bëjmë në rrotull, s'na deli vërdiash. Sipas banorëve, mjeti është i vjetëruar dhe pa investime rehabilituese, ndërsa ndërprerjet e shpeshta e kanë kthyer lundrën në burim rreziku. Përveç paralizimit shpesh të jetës normale të komunitetit, gjendja teknike e lundrës sipas tyre sjell edhe pasiguri të vazhdueshme për jetën. Ndër vite janë regjistruar rënje të makinave dhe njerëzve në ujë, duke mos munguar edhe rastet me pasoja fatale. Për këtë arsye kërkesa e banorëve është e prerë, ndërtimi i urë mbi kanalin e Vivarit, si zgjidhja e vetme e qëndrueshme për lëvizjen, sigurinë dhe zhvillimin e zonës. Në fakt, tham Shqipëria në këmbë, jo në lundër, kështu që i bie më mirë sikur ta kisha bërë me notë nga një anë tjetër. Lidhur me këtë kërkesë, kryetari i Bashkisë Konispol Erges Dule ka deklaruar se ndërtimi i urës është një domosdoshmëri për zonën. Por sipas tij ky investimi kalon kapacitetet financiare të bashkisë, duke bërë të nevojshme mbështetjen e qeverisë qendrore për realizimin e këtij investimi. Lundra është e vetmja pikë lidhëse për një zonë ku jetojnë mijëra banorë dhe qindra familje të fshatrave të Bashkisë Konispol, përfshirë Shëndëllin, Vrinën, Xarën, Mursinë dhe zona të tjera përreth.